Jo, përshëndetje gjithve dhe mirë se erdhët te video re, mirë se erdhët te video re njerëz, jena te një luj e re që s'e kena lujt, Mafia Tycoon që shtu po thirrke diçka, është për mi maru do shpia luksuze të mëdhoja, edhe pja fillujna me njëherë, kështu që i kom qëtash veç një mi pare, këto veç do të me bo sa ma shumë, veç hajde ma shpejt pja nisëm, i keni bo 500 subscribe bravo ju kuft. Qa janë këta be? A, parking e këka. Për njerëz, njerë për kirre, s'po blej hiç, se po du njerë me kry krejt shpin. Veç pak, qa kjo. Ah, paska edhe me qëntira. Ah, këtu kë kanë me radhë, mi kry. Njerëz, krejta nuk besoj që i bëj krejta. Nashta e bëj veç qëto edhe qëto. Hajde me njerë pja nisëm, se ka ku njëherë. Shumë. Edhe njerëz, kom ju thonë diçka jam mërzit shumë, që ka thonë Taulanti, mos bëj video Steal a Brainrot, ka thonë t'i këshyri komente njerë, po komentoni krejt pu, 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 se luj shumë e mirë. Pak bajat u bo, mo, Taulanti pe kthen lujën, krejt mirë pe bën. E bën shumë të mirë. Atëherë u knaq, ke me thonë sa, kur u konë pak ma i dapt. Ata që pi qëllojnë krejt të furta, ju ka bo bajat. Valla na ka qëllu 6-7, shumë jam gëzu. O vlla, po shumë shpejt po shkujnë paret këtë. Shumë shpejt po shkojnë paret. Qa kjo me muzikë diçka. Ta për të Robuxa. Qa kjo, akvarium, po të më duket kjo ka që po, akvarium. O, s'du hiç sen me Robuxa, po du shtë që shë pa Robuxa me kry. Mm. Hajde veç të ndrejtë ma shumë. O, po ka dal. O, po shpejt, më shkun paret krejt, të metën. Ah, qa po du si ta i aeroporti që e të shit shumë ato, atë flying car, veç shumë e mirë u konë. Veç pak qa bën që kjo mi mo 10.000 euro. Ak, qa bën kjo? Ko, po shumë sena, po duhet me qitë. U, po dërumin, ose sa kom marrë vesh këtë, po dërumi është ekstrem i shtrejt. Me Robux sa me bli, që u, u, shumë, 400, pse ve shumë shtrejt. Njerë pore. Mercedes. Edhe njerëz, çdo njerëz se këtë si për shembull që po më kshyrni mu, do mos shkruni në komente këtë kur bli vetura këtë me thonë pse s'po blen Audi jo, pse po blen Mercedesin jo, pse po BMW-n. Mu krejt kerret, sidomos BMW-ja, Audi-ja edhe Mercedesi shumë më pëlqejnë. Te të rijat janë kerre shumë të forta, vele për mu kerre ma të qarta janë. U, po shpejt e marum shpinë. Ku po shtrejt është. A më krejt Robux aty i kom harxhi, vëlla. U, 17.000. Po shumë. Do me thonë, po shkoj ka tu bo ma shumë e shumë. Kjo çdo sen që po punoj ma shumë këtu, ajo bon ka ma shumë pare po të bën. Pudërumin të fundit e lo. Njerë ta kryj veç qit kat. Ta lo kështu. Se be po kaloj qanej. O, po shpejt shkun paret. Shumë shpejt janë ka shkojnë paret, o vlla. T'i bëj 20.000. Jo, jo, nuk du një Arnold. Njerë veç katin e parë du. Ca, a që i shaun, ongël. Vele para ditës po bëj, kam me lyt këtë loj, se jam një num shumë e tani unë mund tënë. O, çfarë kati dytë, be po njerë katin e parë du. A thu që kam me posë qëtë? Ta kshyrëm. U, po shpejt. Hajde ta ndreqëm veç. Gjysën e katit dytë. Se, edhe ashtu kështu, më duket se kena me do një herë që tash në kat dytë, se shumë shpejt u përpunu e, kati i parë. Mm -hmm. Sa fort. Po më duket që edhe qëtë garazh, po s'ka më konë. A, qëtë pro, qëtë jashtë, qëtë kom e lonë një BMW, qëtë një Mercedes, Benz, pra, edhe qëtë një Audi. Ti këshu, a ka Audia, qa mora? A, me robot. Veç pak ta këshyri, a ka Audi tjetër, a veç qaj është. Ti këshyri farë, kire, u, që kjo bon, vë, shumë e furt është. Edhe kjo, a ka naj Mercedes, ose që kjo është të madh. Ata si taulantit unë pëlqenj Mercedesat. Që të s'pëshën, një që shkjo, mos s'pe du në këse, që shtë diçka ufar. Dije, what the hell, po të furta, kirret e kë kanë. A, ja, këse, nuk du me bli këse tjerë, që aty di. Ka Rolls Royce, pa lidhi. Kështu se janë të shtrejt janë ama mu më pëlqen këse kerre të shpejta të gara. Rolls Royce se nuk e për garë hiq. Mu më pëlqen të gara. Qa pa thët këtu jashtë. Me bo. A verosh. Veç pak të këshyri shpinë ue. Po e furt. E tash këtë qa me bo naj fushë të futbollit. A, tenis. Po qa po më vjen tenis? Nese, tenisi është shumë sport i shtrejt. Amo sporti ma i shtrejt i është golfi. Golf, ajo është për milionera. U, mi ka shti edhe në bark. Qa është aj, naj kerra? Ka zhume pa lidhe. Amo Robloxi grafikat e këta shumë të mirë i ka, shumë më pëlqejnë. Tash këtë mrena. O, qa për... Mu dëk si kuzhinë, qa për lyp kuzhina në garazh, thash. Veç pak, a bën me dit koti pora u po punu krejt. Ja pa, e këshyr nuk shkojnë, ja, ta këshyrja u përpunu krejt koti por. Po veç jashtë. A ka jashtë, a do të me pos jashtë. Po, pas ka, mo jashtë. Një herë zë do të, u, po i madh, po dëruni, pas ka më konë. Shumë i madh pas ka më konë. Ue, qfa shpi pas ka qaj. Shumë e furt. Edhe kjo, ue. Hajt, mëra si i bojna. Ka dal, ka dal, ja nis. 38.000 t'i bëj 40.000. Ja garazhdën që njerë për ndreqi. O, s'du naltë një herë. Kotin pusht, po du njerë krejt me ndreqi. E dita që edhe këtu do të milion kjerët. Qa u bove? Tun tun tan tun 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 tan tan tun tun O hajde dhe me o po shumë pore po dëfka Shumë pore po dëfka Andrej që ju. Shumë pore duhet be, hajde edhe pak t'i bëj dhe. E qëtash ku se, kur e posh në kësta dyrnike, e mjera, thash. E, së ndreqëm, ta këshyrin një ashtë krejt në rregull, koti i parë. Veç pak, veç pak, sa do të më. Që më regarosh da që shkë ka? Fort, pa dhirë. Njerëz më qka shpenoli se e kryta kotin e parë, videon tjetër pju pra në tëj kre, goti krejt kotin e dytë kra me kry. Mos harroni me bo like, subscribe, comment. Bye bye.